Zoti Merkoçi, nga ana tjetër kemi zhvillime dramatike në Kosovë, ku presidentja e Kosovës, zonja Osmani, ka dekretuar zgjedhjet parakohshme pasi kuventi nuk arriti që të zgjidhte presidentin e ardhshëm. Si e shikoni këtë zhvillime dhe kush e çoi vendin në zgjedhjet parakohshme? Të jemi të bindur, e kemi diskutuar dhe bashkë problemin e zgjedhjeve të Kosovës. Ishte e pritshme që Kosova do kalonte në zgjedhjet parakohshme dhe këtë e kemi në një intervistë që kemi pasur bashkë, ja u kam thënë që Kosova do kaloj prapë në zgjedhjet parakohshme pavarësisht se çfarë u bë. Dhe këtu do dalin ato problemet që Kosova ka. Problemet edhe me zgjedhjet. Pavarësisht se zgjedhjet do quhen zgjedhje të rregullta, zgjedhje të drejta, por manipulimi që Kurti bëri në zgjedhjet e fundit ishte vërtet e rafinuar si manipulim, sepse ai bëri caktimi i datës së zgjedhjeve me datë 28 dhjetor ishte dita kur njerëzit do vinin në Kosovë, dhe lujtja të lojën e votës emigrantëve. Pra, emigrantët mund votonin edhe jashtë vendit, vinin dhe votonin edhe brenda vendit. Kështu që ishte kjo lloj loje e Albin Kurtit. Megjithatë do shohim loja e dekretimi që bëri Vjosa Osmani ishte detyruar ta bënte dekretimin sepse kështu e vendos kushtetuta dhe nuk ka se çfarë bën Vjosa, nuk ka ku del më, por ajo që tregoi një mosrakordim dhe u duk hapur, domethënë ajo pjesa e ndarjes Vjosa Osmanit me Albin Kurtin. Mos harrojmë se Albin Kurti është ndoshta kryeministri i cili nuk ka shkel ndonjëherë në Shtëpinë e Bardhë. Ndërsa Vjosa Osmani është ajo pjesa e cila ka qenë gjithmonë në qendër të vëmendjes dhe në qendër të diplomacisë amerikane, apo edhe më gjerë se sa Amerika. Pra përfaqësuese ka qenë gjithmonë Vjosa Osmani dhe jo Albin Kurti. Kjo lloj ndarje u duk gjatë gjithë kohës, është dukur dhe është bërë më se e pranishme, por Albin Kurti u hakmor, themin thonjza duke mos e kandiduar Vjosa Osmani apo duke nxjerrë një kandidat tjetër nga partia e tij, dhe duke anashkaluar Vjosa Osmanin. Albin Kurti e dilte shumë mirë që Vjosa Osmani kishte një reputacion, nuk mund të them që Vjosa Osmani është një diplomante apo është por kishte një farë, pati krijuar një farë reputacioni, kjo fal edhe vëmendjes që ju kam thënë qysh kohë më parë që e gjithë vëmendja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës është kaluar në Kosovë dhe jo në Shqipëri, dhe pra ne edhe Shqipëria është në këtë situatë që jemi sot, sepse gjithë vëmendja e Amerikës është tek Kosova, nuk është tek Shqipëria. Pra është spostuar, themi, vëmendja, dhe Vjosa Osmani ka qenë ajo pjesa e detyrueshme për të qenë ajo përfaqësuese. Dhe në këtë përfaqësim që ajo ka bërë, jo se ka bërë ndonjë gjë të madhe, flasim realisht, por të paktën ka qenë një nga figurat të cilat në arenën ndërkombëtare dhe sidomos atë amerikane ka qenë më e pranueshme nga të gjithë politikanët e tjerë në Kosovë. Nëse Albin Kurti nuk do donte të kalonte në zgjedhjet parakohshme me atë kokforcinë e tij, do ta kishte të zgjidhur problemin duke vendosur Vjosa Osmanin, por ai luajti me familjen e Ashari. Familja e Ashari u tregua një familje dinjitoze, një familje e cila nuk e shiti gjakun për interesa politike, siç bëjnë në Shqipëri, për shembull. Në Shqipëri ndodh kjo, nuk ka ndonjë problem. Ata nuk e shitën gjakun e tyre për interesat politike dhe për ta përzier me politikën, pra mbajtën dinjitetin e familjes mbi postin, treguan nivelin më të lartë të interesit kombit mbi atë çfarë është politike e ditës apo profitimi që mund të kishin me marrjen e një posti të presidentit. Pra ata nuk e pranuan këtë dhe Albin Kurti kërkoi që ta përlynte këtë lloj gjaku, themi,
duke pretenduar se do të jetë një nga familja e Shari dhe më pas nxori Koshtunicën si kandidat dhe duke i thënë Vjosa Osmanit që edhe ti mund të kandidosh dhe ne t'japim firma, themi. Por në të njëjtën kohë që dihesh pastaj që kjo ishte lojë e Kurtit dhe në këtë lojë të Kurtit nuk ranë partitë e tjera politike dhe patjetër që vendi do shkote në zgjedhje të parakohshme. Këtu do shohim tashmë realisht sa është fuqia e Kurtit në këto zgjedhje. Zoti Markoçi, kush do e fitoj këtë betejë, Kurti apo Vjosa Osmani? Jo, këtu nuk është betejë e Kurtit Vjosa Osmani. Këtu unë e shoh më tepër si një luftë politike të partive politike, do të jenë të afta tashmë partitë politike në këtë lloj situate që jemi. Ato janë të afta partitë politike për të prodhuar dhe të gjenerojnë të gjithë opsionet e tyre, përse kanë tashmë edhe një armë të fuqishme në dorë, nëse do dinë ta përdorin politikisht zgjedhjen e presidentit, pra që nuk u zgjodh presidenti dhe që Albin Kurti kërkoi në këtë lloj zgjedhësh kërkoi të manipulonte rishtas. Nëse partitë politike në nivelin e tyre politik dhe do ta kuptojnë dhe do ta përdorin politikisht situatën dhe jo në mënyrë propagande, do shohim që Albin Kurti nuk do ketë më këto rezultat që kishte herën e fundit. Pra do ketë një shpërndarje tjetër të elektoratit. Gjithmonë thash, nëse politikisht do të luajnë partitë e opozitës, do të luajnë në mënyrë tjetër dhe jo siç luajtën herën e parë, që eran viktime e Kurtit. Por ju ritheksoj që kjo nuk është betejë ndërmjet Vjosa Osmanit dhe Albin Kurtit. Zoti Markoçi, a kishte gisht Amerika në këtë ngërç të krijuar ndoshta për të eliminuar zotin Kurti? Amerika e ka ndihmuar zotin Kurti, themi realisht, në zgjedhjet e zotit Kurtit, Amerika e ka ndihmuar sepse momenti, themi Amerika e ka ndihmuar. Patjetër se edhe Amerika ka pas gisht në atë lojë, sepse arrestimi 4 liderëve i dha rrugë të lirë Kurtit të merrte pushtetin. Kjo është më së normale. Kurti pastaj nuk diti ta finalizoj apo nuk doli të themi nga ajo politika e majtë që ai përfaqëson. Kurti gjithmonë është përfaqësues i politikës së majtës, por nuk është një lider i cili të paktën minimalisht ai duhet të kishte kaluar në qendër, por nuk e bëri dot sepse është bindja e tij politike e partisë të tij. Partia e Kurtit është tipi partisë revolucionare, partia e aksionit revolucionar, nuk është parti me bindje ideologjike dhe parti e cila populiste themi, dhe mundohet të përfitojë nga situatat dhe momentet, është munduar gjithmonë, Kurti është munduar gjithmonë që të sulmoj në mënyrë revolucionare, në qoftë edhe në ato beteja që ai ka bërë gjithmonë zgjidhje revolucionare, nuk ka bërë zgjidhje. Dhe këtë ai e ka kuptuar pasi Kosova ka qenë një vend i cili ka qenë i pushtuar dhe ajo pjesa e pushtimit e ka lënë gjithmonë një pasojë nga mbrapa që quhet ajo pasoja pas luftës, themi, duke quajtur gjithmonë Serbinë, duke quajtur pjesë të pushtimit e thash, dhe Kurti e ka përdorur këtë lloj loje dhe këtë lloj ndjenje revolucionare që ata kanë pasur gjatë gjithë kohës, sepse kanë qenë pushtuar normal, dhe është munduar të manipulojnë në këtë lloj forme. Prandaj thash, nëse partitë politike në Kosovë do luajnë politikisht nëpërmjet alternativave, nëpërmjet frymës dhe kauzës që do t'japin në Kosovë, do shihni që Albin Kurti pastaj do ketë një humbje drastike. Patjetër që Amerika nuk mund ta mbështesë më Kurtin në këtë lloj vizioni dhe në këtë lloj kauzi që po i jep Kosovës, po të shohim bota sot është në një situatë
totalisht tjetër nuk është e qetë, kemi luftën në Ukrainë, po kemi luftën më të mashme që është në Iran me Izraelin, dhe në këtë lloj situate një politikan do të kishte zgjedhur, do të kishte toleruar, nuk do të kishte kërkuar që të merrte të gjithë pushtetet. I gjithë pushteti pastaj e kthen në një diktator. Ashtu siç ka ndodhur në Shqipëri, që nëse i kap gjithë pushtetet, domethënë patjetër kthehesh në diktator. Dhe Kurti kërkoi në këtë lloj forme, kërkoi të tregonte atë majtistin e tij të thekur, duke u bërë pastaj edhe një diktator, duke marrë dhe postin e presidentit, patjetër që kalonte në diktaturë.